Festë ka Shqipëria, festë ka Telebingo, jemi në muajin shqiptar, në muajin e festave. Dhe sot kemi ndeshjen me Anglinë, por ne jemi në play-off të sigurt, sa i lumtur jam. Menjëherë mbas Telebingos, ne do t'ia lëmë linjën televizionit Klan për t'u lidhur me stadiumin, sepse sigurisht ka prioritet ndeshja e futbollit me Anglinë sot, ë zonja Edit? Sigurisht. Po shiko, prioritet kanë lojtarët tanë Telebingos në fakt, për çfarë shume do të luajnë sot? Ah, 1.163.500 lek, 12.016 euro. A sa mirë, fantastike. Ka shtuar. E, sigurisht, është rritur, është rritur. Zonja Mbarime, përshëndetje e dashur nga Autoriteti i Mbikëqyrjes Lojërave të Fatit. Përshëndetje. Dhe Joana Omari, noterja jonë, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se ju gjeta. Mrekulli. Fillojmë menjëherë nga përzgjedhja. Forca. Zonjë nga Pogradeci me 580 në fund. Artur Mato nga Elbasani. Faleminderit. Tian Mitezi nga Korça. Alketa Çerçizaj nga Vlora. Erion Fati nga Tirana. Faleminderit. Dhe bëhemi gati për zotin Myfit, Harlet, Faik, Andre dhe Bentiana. Eja i dashur Myfit, eja. Si je? Nga Shkodra vjen Myfit, me kënë ke ardhur? Vetëm. Vetëm, kë përshëndet. Po. Familjen teme, televizionin tuj, edhe gjithë shokët e mi. Faleminderit. Edhe ty personalisht. Zoti të ka falur sy shumë të bukur. Lum ti për ngjyrën që ke. Jepi. Forca, forca, jepi Myfit, forca. Të shohim e bëri një matje Myfiti për pak dhe pash kur e mate për pak të shpëtoi. 26.000 lek. Bëjmë një foto. Okej, faleminderit. Eja, eja. Mirë se vjen Harlet nga Tirana. Me kënë ke ardhur? Vetëm. Dhe sepse djalin e kam të vogël, kështu që e kam lënë në shtëpi. Okej. Si ka emrin? Kristian. Kristian, me mamin jemi këtu. Okej. Do rrotullojmë rrotën e fatit? Forca. Okej. 14.000, 34.000 lek. Faleminderit. Eja ja Faiku nga Bulqiza. Mirë se na vjen. Me kënë ke ardhur? Vetëm. Vetëm. Kë përshëndet? Përshëndes juve, stafin e Telebingos dhe niptin tim të vogël që më bëni dhuratë biletën. Mrekulli, hajde, forca, luajmë. Opa, një cent, një cent, një cent, bëjmë një foto. Urdhëro i dashur, Andre. Ti e ke emrin Andre, po? Andrea. Andrea. Desha t'ju për... Andrea? Andre, Andre. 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 Okej. Desha t'ju përgëzoj juve dhe stafin e Telebingos për gjithë punën e palodhur dhe për kontributin që keni dhënë për këtë emision kaq fantastik dhe mbi të gjitha shumë rar. Unë kam ardhur vetëm. Mrekulli, të Desha të bëj një përshëndetje për të gjithë vlonjatët e mi, kudo që ndodhen, për shoqërinë dhe për familjen në veçanti vëllain që kam jashtë shtetit. Mrekulli. Hajde luajmë Andre. Të shohim. Andre ka bërë edhe pak edhe pak. Ta kishe bërë edhe pak. 25 bëjmë një foto. Eja Bentiana nga Fieri, mirë se vjen, si të kam? Përshëndetje. Ç'bëhet sot të gjithë me sy të bukur ju sot? Faleminderit. Me kë ke ardhur? Unë kam ardhur me bashkëshortin tim edhe me djalin tim Samuelin. Ja ku është, përshëndetje, përshëndetje. Ju përshëndes juve dhe gjithë stafin e Telebingos shqiptare që na jepni këtë mundësi. Përshëndes bashkëshortin tim dhe dy djemtë e mi Samuel dhe Lorik. Përshëndes prindërit e mi, motrën dhe vëllain tim që ndodhen në Itali me familjet e tyre, dy nipërit e mi të vegjël që i dua shumë Diorin dhe Leonardon, përshëndes prindërit e mi, familjen e bashkëshortit tim dhe të gjithë ata që të duan. Dhe të gjithë shoqërinë time. Faleminderit. Jepi e dashur, fillojmë. E rrotullojmë dhe do ndalojmë ku 7, 27 mijë lekë, bëjmë një foto. Faleminderit, urdhëro. Faleminderit. 1000 euro në Bulqizë.